Flakët vazhdojnë edhe sot në fshatin Gjorgos të fjerit, ndurko që është tuar dhe një vatër e re. Djetra hektar pyll me pisha janë shkrumbuar gjë ditve të fundit, ndurko që si përfaqet të tëra me pisha vazhdojnë të jenë në flakë. Për shuarin e flakëve këtë të djelë është kërkuar në nga ajri dhe forcët e ushtris. Shërbimi zjarëfigo i fjerit vazhdojnë të jetë në teren, duke punuar për neutralizimin e flakëve. Zjarri në Gjërgoz njësi mëngjesin e Gjergoz, më të shtunës, forcat e angazhuara në terenu përbalë më vështërsi për shkak të terenit të vështirë dhe e pranisë e erës që ndimojnë për hapin e flagve. Gjatë kësaj e përju dhe vere, zona e Gjërgozit është përfshirë disa erë nga zjarri, duke tjekur shumë hektar me pyje dhe ulishte. Ndërko, duke të se me një herë ka qënë dhe reagimi policisë së shtetit. Në njëftimin për shty, policia e fjerit bërit të ditur se ka prangosur dy të dyshuar si i si në pyjet e gjergozit. Arben Muskaj dhe Zarif Muskaj bënuas në fshatin Afrimi Ritë të Firit janë dy shtetësit e arrestuar. Këta shtetas, me datën 6 gusht 2021, në bashkëpunim me njëri tjetrin si pas policis, i kanë vëndzjarin pyllit të fshadit Gjorgoz, ku është gjegur një si përfaqe për e 4 hektar me shkura e pisha. Gjithashtu nga jetimet e rezulton se këta shtetas janë autor të dyshuar edhe të zjarëvënjës në pyllin e fshatit Kreshpan me datën 28 korik të këti viti.